është momente kur efektivët e policisë prangosën Marian Gjokën në rëshen, të cilit ju gjetën në tant mina me telekomand. Si të shiet edhe nga pamjet në ekran, ai po ishte i vetëm në hyrje të qytetit, kur policia ndërhyrë për arrestimin, pas informacioneve që kishte siguruar se 2 minat me telekomand, ai kishte marrë në Maltëzi dhe do i shiste, ku ka dyshime se mund të përdoreshin për ngjarje kriminale. Gjoka rezulton se është 28 vjeç dhe ishte rezident në Malin e Zi, aty ku punonte. Gjatë kontrollit nga policia, i është gjetur në banese dhe një armë zjarri Kalashnikov dhe municion luftarak.